Si çdo vit vendi po goditet nga zjarret, por fenomeni që përsëritet thuajse çdo verë nuk po nxit shqiptarët për të siguruar pronat. Autoriteti mbikëqyrës financiare raporton një rritje modeste sigurimeve nga zjarri dhe fatkeqësi natyrore këtë verë në portofolin sigurimi nga zjarri dhe forcat e natyrës. Gjatë periudhës janar-korrik 2023 vjetëre një rritje për 20% e vëllimit të primeve të shkruar bruto të këtij portofoli dhe një rritje me vetëm 2.33% e numrit të kontratave sigurimit krahasuar me muajin janar-korrik 2023. I gjithë portofoli pronës ka shënuar rritje modeste gjatë këtij viti me një total argëtimesh prej rreth 27 milionë eurosh në totalin e portofolit të pronës përgjithësive garancive gjatë muajit janar-korrik 2023. Shqiptarë shpenzuan rreth 2.7 miliard lekë, një pjesë e mirë të dy sigurimeve pavarësisht se përfshihen në grupin e sigurimit vullnetar i detyruar sistemit bankar, i cili nuk miraton kredi pas sigurimin e pronës, ndërka shprimet e sigurimit vullnetar gjatë muajit janar-korrik 2023 arritën në rreth 5.6 miliard lekë. Të parë totale të ardhur nga primet e shkruar brutë të sigurimit për muajin janar-korrik 2023 kapin vlerën e 13.1 miliard lekësh me rreth 130 milion euro ose 11% më shumë se janar-korrik 2022. Gjatë muajit janar-korrik 2023, numri i kontratave të sigurimit të lidhura arriti në rreth 780.000 me një rritje prej 12% krahasuar me një periudhë një viti e parë.